Ajta në stamall të bëj pazar dhe për kujtim të blej një vazo balte. Pace dhe selam, usta po qar dhe vazën më të mirë për mua në patë. Vazo janë nga dora së që më ratë dhe mu bë një zë të pesë të copë. Merdi rotu dhe ti marmara dhe dyqani turk mu hapë si grotë. Pa më shau po qar i rënë turqisht, unë shqipja këtheva në meni rash. Për që di po qari nuk u liqht, veç dy pika lot në syja bash. Mos u shmen këtë turkë që rata, unë shaj e aji me dur në qan. Vaso tjetër mori më të qan, dhe më tha më shaj fa shtesën pra. Shqiptar, Shqipëllat i shame dhe njëher. Fjala Shqipës lihet në pazar, në dyqan ka kohë që se kam njër. Dora së që më ra dhe mu bë një zë të pesë të copë. Merdi rotu dhe ti marmara dhe dyqani turk mu hapë si grotë. Pa më shau po qari rënë turqisht, unë shqipja këtheva në meni rash. Për që di po qari nuk u liqht, veç dy pika lot në syja bash. Mos u shmen këtë turkë që rata, unë shaje a i me dure qatë. Vazo tjetër mori në dy qatë, vë në ta në shaj për të desën pratë. Shërët i vë unë pa jam shqiptar, Shqipëllat i shame dhe një herë. Fjala Shqipës lihet në pasarë. Praktikisht ne jemi një numër i madh i ladurishtarëve dhe shqiptarëve këtu në Zvicër, kështu që të gjithë nga pak me ndihmën e tyre, po ashtu edhe të sponsorave, ne vepatëm shumë atë lehtë për të bërë organizimin këtu, për të siguruar sallën, për të siguruar instrumentet ose fonin që i nevojitet një koncertit aty. Tash puna e programit, normalisht që çdo koncerti aty ka pun, dhe thënë mund, duhet të mundohesh për të sillë diçka të mirë, duhet të punoj shumë. Në bashkëpunim me kolegët e mi edhe me kryesinë e shoqatës së ladurishtës këtu në Zvicër, nuk ishte në një problem i madh për të arritur atë qëllimin. Babai im vetë ka qenë një shkrimtar. Do me thënë, jam rrit në atë rreth, ku është recituar, është kënduar, nuk është diçka e vjetër për mua. Unë kam lindë që në djetë me ato, me poezijat, me vjersha. Regatitja e skenarit, një pjesë më madhe ishte nga unë, më ndej po ashtu mora mendimet edhe të tjerve, se normal vetë nuk mund është e arrish një qëllimi, të duhet shdo një bashkëpunim me të tjere. Ajo që une e ledzova pastër, unë jam lindë, e jam rritë në Struk. Agencioni Flamurtari ekziston që mëse 20 vjetë, në fillim i udhëhequr nga zotëri Gjevdet Tauti, ma ndej nga djemët e ti, tash për momentin pronar Fisnik Dauti. Mirë po, ne si që dim një pjesë shumë e madhe e ladurishtarve të në këtu në Zvicër. Edhe me përkrahjen e atyre të gjithë, grupi që erdi këtu u shpërndanë për familjet e veta. Vëmanish për ato që s'kishin ku të shkojnë, ne ishim të gatshëm, t'imi presim në për shtëpia tona. Mirë po,
fakti që këtu secili ka në një antar qoftë të afërt, të lartë, familjes, na bëre shumë më të lehtë për të sistemuar. Dhe unë po ashtu i faleminderoj të gjithë ato që i pritën krah hapur bashkëvendasit tonë të cilët erdhën këtu për të realizuar, për të sjellë këtë program. Kënga toske polifonike, Isoja, kënga toske polifonike është një ndër këngët më të vjetra, dhe më thëmë unë atashe e në program që kur ekziston shqiptarë ekzistojnë ato këngë, janë këngë që dalin nga zemra, dhe më thëmë si që e shojmë edhe vetë ato nuk kanë instrumente, dhe më thëmë pjesën instrumentale, dhe më thëmë burojnë nga zemra e njeriut, pasi që gladorishtarët i takojnë asaj pjesën, ajo disi ju dha atë natë forcën për të, ose forcën ose krenarin për të thënë që jam krenar, që jam shqiptar ose ndarërishtar që i takoj asaj pjesë, asaj toke atje. Po lidhet me Velindën, ne shkojmë njerë në vjetë në shtupi dhe kur shkojmë, si thatë, që s'kemi e kohë me ata të rrimë të ulemi, shkaku i dasmave, dhe këtu mësë shumë t'i argëntojmë se kemi kohë me të gjatë të diskutojmë, të kënaqemi me shokët. Po, takojmë, shpesh herë, ka vitet të tëra që takojmë të bashkë, kemi shoqëri, sidomos nga rrethi jonë, po, shoqëri nga Shqipëria, nga Kosova, nga vendet tjera. Nga fundi jemi shqiptarë dhe që i kemi gjithë si të ashtë një strofë për të bashkuar, për të afrohet gjithë bashkë. Pa dalim nga feje, krajinë, ideje, moshe, apo ku dion se qëfarë. Sot është një mbrojën të pak më e veçanë se sa mbrojën e tjera, në mbrojën e shpesh, gati natë për natë. Dikush jo natë për natë, sepse ka më pak kohë në se gjemë. Mirë po sot është ndryshe, sot me muzikë, me të asjetë Shqipërinë, ose vëndinë e më afër, më të vërtet më afër. Shoqëria që është po plaqë. Shoqëria që ishte sante, nesër mbrëmë të na festoj më gjerë, do të takoj gjithë rrethin e Strugës, kemi të ftuar mesafirë të tjerë nga rrethet të ndryshme të trojeve shqiptare. Është kënaqësi, është vërtet kënaqësi. Mes shoqë, mes miqë, është kënaqësi. Sot po kënaqem. Klubi Shqiptar këtu në Zvicër, unë e ndesha sekretar shoqatës, ndesha të faleminderoj kryesorët e këtij klubit dhe përfaqësuesit e këtij klubit që e kanë si Fisniku, Beni dhe Lëndurimi, po ashtu kanë edhe klubin e Karatës. Po kjo është një event takimi për ne që sonte na bashkoi gati të gjithë trojë shqiptarë.
me këtë atmosferë që kemi ne sonte, nuk është s'dijem edhe si ta përshkruaj. Duam të themi se kjo është tamam një vend takimi jon që na bashkon neve të gjithë bashkë. Po vëllazërisht, është e natyrshme, është një gëshetim, nuk di si ta përshkruaj, jam emocionuar te mase. Për këtë projekt që realizuam këtu dhe është një përvojë shumë interesante e kësaj natyre që në të ardhmen mund të bëjmë edhe organizimet të tjera të kësaj natyre këtu në Zvicër. Lagoristarët kanë qenë shumë të organizuar, në një rast e kanë aktivizuar shoqërinë kulturore artistike Valite Liçenit Ladoristi për Zvicër, kam funksionuar shumë bukur, angazhimet e tyre në përpune në përgjera i kam bërë që pak të stagnoj në këtë rrëtim, ata i kanë kushtet, besoj që i kanë kushtet që të vazhdojnë me funksionimin e saj, dhe mund të bëjmë gjera të papara, në lidhje me kulturën, me manifestimet, me këto gjera e të ngjashme. Unë prej 81-shit, a vajtë në Zvicër, për të punuar, dhe prej 81-shit, kam punuar në kopsht, që bëjnë shpia të reja, që bëjnë oborën e shpis. Edhe prej aty një që fëmëni, kam që fëmi, e kam pas shumë mëra karate, prej 81-shit fillova karates, në Shotokan Karate, Zürich, dhe prej 81-shit deri më 88-ën, atëherë e shkova ushtar, e ndërprejva pas e një 2 vite, pas 2 vite pas e fillova gjerë ushtrimeve, edhe jam bërriva qëllimit që të qenë një klub. Këtu vinë më shumë prej rrethit Strugës, shumica është rrethit Strugës, por këtë klubi nuk është vetëm për rrethit Strugës, por është nga Kosova, Maqedonia, Zvicranë të vinë, por më shumica nga rrethit Strugës. Edhe këto fëmi i kanë të 25 fëmi, dhe këto fëmi të ashtë më kanë tërhekur që ta vazhdojnë më karate. Edhe kam pas, suksese kam pas në për turnira. Momentalisht më arrim në Zvicër dhe këto fëmijë i kam unë prej moshës 6 vjeçare deri më 17 vjeçare, deri tani që kam. Por mund të ushtrohet prej 6 viteve deri në 60 vjet, kur do të themi që të ushtrohet. Edhe thonë që do nxënësit kam pas sukseset një atë mira kam pas. Çdo herë kam marrë vetë parë, vetë dytë, vetë tretë. Edhe njëra prej nga e këtyre fëmijëve, Alma Polozhani, nga Struga, ajo tashi kam bërë shumë lartë dhe ushtron për kampionatin e Zvicrës. Edhe thonë, ajo ka sukseset mira, është mirë po janë edhe fëmi tjerë që kanë marrë si vetë të parë dhe vetë të dytë kanë marrë fëmi tjerë, Arbri, Argenti, Adisi, pasaj Selina, Diolindi. Neve jemi tre që shponzrojnë për ta. Fistik Dauti, Arben Asane, Tuturim Dauti. Edhe këtë objekt që është këtu, kjo sala për trening, i ka 263 kvadratë, por i ka kushtet e mire i ka, kemi tushe për femna dhe tushe për meshkë. Edhe këta financa është nja e lartërsh. Vetëm fëmijët i kanë, dhe t'i blenë kimonat,
do t'i bëjnë edhe dorzat për zënje, si mbrojtje të këmbët, edhe për të dhëmbët, edhe një ato i kanë shpenzime edhe plus në qofë se kur shkojnë në përgara, do të pagohet 10 franka një luftë që bon, ose kata që vetëm ato shpenzime ka, edhe neve nuk e kemi edhe atë shumë të shtendë të vjetorin të fëmijëve, prej moshës 6 vjetë dhe moshën 15 vjeçare kemi 580 franka e kemi në muajt. Por për të rritur që janë mbi 16 vjetë kemi 680 dhe ato që janë të punës e kanë 780 franka, që janë 20 vjetë, 19 vjetë. Fëmijët e mi, unë kam 3 fëmijë, janë të 3 të lindur këtu. Mendoj, deri në moshë, kur ato nuk shkojnë në shkollë, në shkollë një ma shpesh, tash që ato janë në shkollë, mundohem që çdo pushim të tyre, ato të shkojnë atje, të familja ime, të jenë në kontakt me shoqërinë atje, të mësojnë tradita tona, edhe më pozitivja është se unë në shpinë time flas shqip. Kam programet shqipe, kam dëgjojnë muzikën shqipe, po ashtu fëmijët e mi shkruajnë edhe lexojnë shqip dhe din për historinë edhe për ardhësit tanë. Unë jam munduar që ato, edhe pse janë rrit këtu të mos asimilohen. Po ta din edhe të jenë krenar se kush janë edhe çka janë. Kam ardhë këtu në vitin 1978 të gjagja im dhe këtu, në bas 2 javësh, kam gjetur punën, kam filluar punën, në atë punë kam betur unë 18 vjetë në të njëtim vend. Në bas asaj, në vitin 96 fillova punën teme private, apa firmën teme për Voyage. Me trup jemi këtu të gjithë, po me shpirt jemi të gjithë Ladorisht dhe në struk dhe në vendidjet tome. Jemi shumë ladorishtar, por unë kam një knajtësi të madhe që ladorishtarët mbajnë atë traditën e vetë dhe manifestimet. Nuk duaj që të thëmë të jemi të vetmit, por jemi nga ato që kemi mbajtur, mbajmë dhe do të mbajmë sa të mundemi.
dhe sinqerisht edhe edhe njëherë me shpirtin me atje. Por të them që unë të filloj diçka atje e kam pak të vështirë, thënë drejtën, se edhe moshë tash nuk jemi më shkojmë në moshë. Po besoj edhe me shpirt që një ditë për të jetuar të paktën kohën e fundit që na kanë bërë ne ta kalojmë atje, jo këtu më. Se ne jemi shumë mirë këtu, por sinqerisht kënaqësia është atje kur vim. Për të ardhur të paktën dy herë në vit neve e kemi zakonisht e pakta është dy herë në vit vim. Verës dhe dimrit. E kështu që kjo na tërjek që vim dy herë apo tre herë ndonjëherë, po për shkak se ne kemi njerëzit, kemi vendlindjen, kemi të gjitha atje. Edhe shkojmë sa të mundem, po e dy herë në vit të paktën e bëjmë këtë. Njërë për familjen teme, edhe për rrethin tem të ngushtë që i njoh, dëshira është jashtë zakonisht e madhe, që edhe ata të kthehen atje. Se ne, fëmijët faktikisht ua kemi dhënë atë, nuk ua kemi humbur as gjuhën, as një gjë, domethënë fëmijët tonë këtu nuk janë pakta ato që folin ndërmjet gjermanisht, por shumica shqipen nuk e ngapojnë edhe nuk kanë ndonjë theks, po tamam folin fëmijët tonë shqipen. Edhe dashuria dhe fëmijët tonë sinqerisht është që të shkojnë një ditë atje. Fol për rrethin tem të ngushtë, tash për më gjërë nuk mund të them. Kështu që ju them sinqerisht, unë e kam djalin e madh, ai është i pari që do sa më shpejt do të shkojmë të jetojmë atje. Veçaren, mbarova dhe gjimnazin në shkollën Lajdorisht Hajdar Dushi. Prandaj prej atje u regjistrova në fakultetin e drejtësisë në Tetov, po për fat të keq e ndërpreva pas një viti, u detyrova dhe erdha në Zvicër në vitin 2001. E si të gjithë, fillova punë disa shitore, si shitës. E dikur më vonë në vitin 2003 hapa një lokal të vogël ku afroheshin të gjithë mërgjimtarët të anës tonë ku tako, ku i kishim takimet dhe ku argëtoheshim deri në vitin 2005, në fund të 2005-ës. Pastaj në vitin 2006 vendosa të hap një firmë me fasada, më thënë firmë ndërtimtarie, ku i bëjmë izolimin e shtëpijave, që të thotë në gjuhën gjermane vermidemik. Kam filluar veti katërti si për fillim. E brenda disa muajve të thotë na kanë ecur punët mirë. Firma, si firmë, pas 4-5 muajve do të thotë i bom 7-8 veta në punë. Ashtu që kemi vazhduar me punën mirë, kemi treguar kvalitet, kemi treguar korrektësi, dhe prandaj jemi duke vazhduar akoma me firmën, që quhet Fasaden Bau Heredini GmbH, që ndodhet këtu në Ciri. Nuk diskutohet që pa arruar vendlindje. Ne kur dhe erë këtu punojmë, po mendin e kemi vendlindje. Mendojmë për vendlindje dhe ndërtojmë në vendlindje. Flas për veten tonë dhe për familjen teme personalisht, që neve të kretë i kam edhe tre vëllezër tje këtu, i kam edhe prindërit këtu. Neve mendojmë shumë për atje dhe kemi ndërtuar, kemi
bërë mjaft edhe atje, se kismet do të vinë një ditë që do të kthehemi prapë në vend lindje. Kemi ndihmuar shumë, do të thotë në çdo aspekt ku ka pas nevojë, kemi ndihmuar sipas mundësive, sa kemi pas mundësi, çfarë kemi pas mundësi, por nuk e kemi lënë prapë krave asnjëre, do të thotë. Siç e din dhe bashkëkatetarët tonë, bashkëpunëtorët tonë që po ndihmojmë gjithandaj, do të thotë jemi disa firma të rrethit të Strugës që kemi ndihmuar shoqëritë, kemi ndihmuar, do të thotë, çfarë ka pas nevojë. Edhe do të ndihmojmë deri sa të mundim. Të gjitha këto që i pam tani, të gjitha i kemi ndërtuar, do të thotë i kemi zbukuru ne, se për të ndërtim i kam ndërtu di një film tjetër, po izolimet, më thënë qka i pam, më thënë këtë ata i ka bo firma jonë Hajridini GmbH, bashk me ekipin. E punët që i kemi marrë, ne jemi du bashkëpunu me disa firma zvicërane, firma të mëdhaja zvicërane. Prej kur kemi fillu me firmë, deri tani do të thotë se si fillim na kanë ndihmuar që na kanë dhënë punë, nga ajo që kemi tregu kvalitet dhe korrektësi në punë, kanë fituar besim të madh në nesh, në firmën tonë, në punëtorët tonë, e ajo na ka sjell do të thotë gjithë këtë punë që kemi marrë prej këtyre firmave, edhe kemi pas edhe poshtelle apo dërtesa ala më të mëdhaja, dhe do të thotë këtu i kemi pas rreth 2 vite punë me 2-13 punëtorët tonë që kanë punuar rregullisht. Ne jemi nga familja Saliu, vim nga fshati Lavdërisht. Jemi 4 vëllezër këtu. Jetojmë prej mbi 15 vite kështu. Prej 9 vite kemi hapur biznesin tonë, mirëmi me transport. Se ne bëmë edhe të nevojshme që kamion që i mbledhin me turina dhe me thënë ati gati s'ka iqe, edhe do që janë të këputur fare, di kështu. Dhe bëmë që të arsyeshme që 2 kamion për një rrethin të Strugës është diçka e dhije mirë, dhe ishën kamion të rojtër që do t'i shërbenjën ati populli ati ose ase komune ati qoftë asha do t'i abdjum ne atë biznis ose do t'i dhejnë të dikush tjetër do vazhdojnë dhe punimim edhe po ishte diçka me vlerë. E borën për shteti Macedonisë në fakt si kur nuk na i dha jo kushtet po dhe nuk na i dhe mundësit që të bëjmë atë gjemë që pra disa muesh i quëm do kamion atje dhe i punëm prapë këtu. Për arsye se atje shumë regullë dhe shumë ligje të ndryshme që të shkojsh, shko atje, shko këtë dhe s'baron punë do të. Më dhe shumë të ngatëruara për ajo do ishte gjëja me mirë. Të marrin do seminare ose të vinë këtu një të shofin si funksionojnë zyrat pikës pari. Ka në rarë punën dhe më dhe prej orës 7 dherin 12 edhe prej mbas dreket prej 13 dherin 5 në darë. Kurse të neve, e fillon në orën 9 aty, më në 10 ora shkon në kafe, ala s'ka punuar një orë, aty bëhet më të vetëm kolona e pritjes, 20 veta, po 10 veta mos i të projnë. Po kur do filloj t'i mbaroj ato dhe do filloj me të tjere? Vjen pasaj kohë drekës, këthe dojnë pas një orë, i vjen kohë drekës, ik në drekë, në 2 ora e mbaron punën, edhe pra të nuk funksionon mirë aty poshtë. Ne kemi gjithse jemi me gjithë natë 4 dhe me thonë 15. Kemi të krajinëve të ndryshme, kemi të Kosovës, shumicë, kemi të Strugës,
të Shkupit, të Bujanovcit kemi, dhe me dhënë e ti përfshin nga ti... Krajinat Shqiptare. Krajinat Shqiptare, të Kosovës e të Maqedonisë. Nga Shqipëria nuk kemi, se nga ta ka dhe pak e di këtu në... Por kemi pasë, dhe aty. Me event të ure shemë, ka do që janë si fillestar, se ne merëm me këtë punë gjatë konë, po si fillestar nuk japë, dyre që mund i ure t'japi një përparësi ati, se më ndo shta provoja i punë, si më vonë, jo gjua, dhe të na e ka atë mundësia, ju, më thënë, jo ofrojnë një mundësi që marë i provoj punët, pëson regullat këtu si funksionojnë. Na vinë nga gjitha troje shqiptare, nga gjitha anët e Kosovës, unë vi nga 35, nga Rugova, unë jam nga Gjilani, kështu që punoj të vllazi Salivo, një firmë shumë e njohur. Mi me thonë se këtu nuk ndihem si në një supermarket të huaj. Jam në një familje ku vi me qef, punojmë, nuk shikojmë orarin, se jemi sikur punojmë gjithë zbashku. Po këta e kemi mas shumë di nga vlezrit, një liri që mu është me thonë që jemi nuk në shojnë si punëtor, po si një familje shumë. Desha pak të plëse, kjo është në si e dy fishtë, në më thonë jemi në Zvicër dhe përëm të shqiptari, në më thonë një knasi shumë më madhe për njëve. Si për fund, do këshë ndashur që në vendlindje të ketë bashkëpunim pak më të madhë. Si në fshatin Ladëri, si në përfshatra tjerë, si në komunës Trugës, ne atë mundësin tonë, atë ndima tona që japim materialisht, si në fondin e Ladëristit këtu, dhe pra atje do këshëndashit të punoheshte me shumë, të boheshte diçka interesante atje, që kur të shkojmë ne ose fëmi tanë të shofin se diçka ka ndryshuar këtu. Këj Ladërisht do me thënë që prindët, po na përmendin ati, është me të vërtet vendi i dukur ati që ne një ditë të këthejemi këtu, të shofim e ti. Ka dhe këtu standartet mira, jo vetëm atje ku jetojmë ati. Unë këtu në Zvicër jam që në vitin 78. Kam ardhur që e gati 32 vjetë që jam në Zvicër. Edhe jam ardhur me unë si zanat, profesionin tim e kam automekanikër. Dhe zanatin tim unë këtu në Zvicër e kam punuar vetëm 2 vjetë. Unë kam punuar në ndërtimtari, kam punuar me mashina, me skavator, kështu, në punë këtu, si e kreju djali designer shkollën, magjistroj, shkoj edhe 2 vjetë magjistroj për këtë djali, si magjistroj, dhe pasaj mori një zanat në basë magjistimit të kësaj, magjistimi shkoj 10 vjetë, në basë asaj mori edhe 2 vjetë një kurs për regullimin e maqinave që i prish breshëri nga natyra, që i prish, edhe në basë kësaj e qeni privat punëtorin e vetë. Dhe pati një punëtorin të vogël, këtu në kantonë Cirik, në Shlire. Në basë asaj e pati arsyshme që shumë punë dhe 4 herë fitoj dorën e argjentë në Zvicër, mori 4 herë vendin e parë, edhe pa dhe yri veftja këshu, dhe më thënë e pa që mund të aboj, edhe qeni punëtorin e vetë. Se qeni punëtorin e vetë, për fatin tia, ju dha fati, dhe pati 76 punëtor specialist që ta krye punën e vetë këtu. Kështu ju dha mundësia dhe për çdo gjë, i pati punëtorët nga Amerika, Anglia, Italia, Gjermania dhe në Zvicër këtu brenda. Po i kishte punëtor jo të rregull në punë. Punëtor të rregull në punë i kishte vetëm 2 punëtor. Mbas kësaj si filloj djali të punoj, i shkon të puna shumë mirë, edhe më pyeti mua si babë. Babi, dua të bojë diqka, kam borë pare, qarë të bojë. Tha e bojë zanatin e babit, që ka pas handër a zanatin këtu në Zvicër. Tha ndimon, organizohë, unë jam aju që e investoj. Mendo si të duesh. Edhe unë e mendova që të bojmë diqka të bukur, të mirë, të sukseshme, edhe e filluam. Para 7 muajve, ka qenë në prind të vitit 2010 që japëm këtë punëtori. Kjo punëtori ka 1700 m2. Këtu i kemi 8 lifta të punës,
Këtu e kemi teknologjin më të re që ekziston, i kemi komplet për servise, për rregullimin e motorave, dhe më thënë komplet, pjesët, i çdo pjesë për çdo makinë është universal, punëtori, teknologjia e kemi këtë të rrugës, dhe më thënë për gjithë kontrollat, për abgas, për frenat, gjithë teknologjia që ekziston është këtu brenda. Si klientel, si klientel i kemi 85 i kemi duhe, zvicran, italian, që do komësie, po 15% i kemi edhe të originës shqiptare, Kosovës, Macedonisë dhe gjitha këto. Se këshu specialista shumë pak ka në gjithë Evropën, në gjithë Evropën. Ta është momentalisht djali, këtu në Zvicër, për lamin e vetë flasim gjithje për kërësin, i ka 24 punëtor. Edhe ne kemi shkuar në atë që duhet faktikisht ne që kemi rritur e jemi rritur atë e kemi pasur shumë problem, por për këtë generatën të dytë, që më fëmijët e mi, ja djali ky Fatmir, djali i dytë, është specializuar si që thashë dhe ka magjistruar këtu. Djali i madh është në ndërtim, mirë po tash edhe ka një firmën e vetë, transport firmë, dhe më thënë, kështu, edhe ka 9 punëtorët e vetë, është edhe në këtë objekt, po jashtë ma tani ka zyrat edhe magazinën e vetë, bajza i ime është teknik dhambësh, dhe më thënë të tre fëmijët i kam shkolluar me atë mundin që kemi pasur. Zonja dhe zotërin, mirë se keni ardhur në manifestimin për kujtimorën kushtuar martirëve të fshatit Latorisht të radhën me 28 tetor të vitin 1924. Ishte ky një terror masakër që ndodhi në fshatin tonë mbi popullatën e pafajshme dhe të pamrojtur, në të cilën u vranë dhe u masakruan 84 bashkëfshatarë. Në fshat dhe një numër i konsiderueshëm pamëshirë u pushkatuan në rreshtje. Një kohë të gjatë, ky rast dhe këto varreza ishin dhënë në mëshirën e kohës në një gjendje të mjerueshme dhe pa mirëmbajtje. Duke për këtë gjendje të varrezave, shoqata e mërmjetarëve të fshatit Latorisht në Zvicër e pasë të arsyeshme me remendimin e varrezave dhe morin iniciativën për rregullimin e tyre. Projekti u përka nga lëndështarët Latorisht dhe Zvicër. Aziz Polozhani për të shpërshëllet të pranishmit. Mirëmbrëmje, të nderuar pranishëm, duhet të falenderoj udhëheqësinë e shoqatës së Zvicrës për ftesën që na e bëni dhe kënaqësinë që na dha që të jemi sot e bashkë me ju, të përshëndes shoqatën Valet e Liqenit që ka ardhur nga Latorishta të gëzoj juve dhe neve bashkë, dhe t'i them dy-tre fjalë në këtë rast, me që është i veçantë, dhe nuk mundem pa i thamë. Unë jam dhe ato njës që shpesh kam dalë para Latorishtarëve dhe në Latorisht. Dhe gjithë se si që kam dhe kënaqësin si sonte që para nesh të kem shumë njërës. Nuk e di se si është ndjenja, kur edhe me mes të Zvicrës shef edhe ma shumë Latorishtarë se sa që i shef ka edhe në vetë Latorisht. Kjo është një ndjenje përzirë si për ju edhe për mu, sepse gurbeti e bën punën e vetë dhe gjithsesi i përzin të ndjenja për secilin veç e veç. Por, nuk mund them që jam i gëzuar dhe po ashtu edhe i lumtur edhe në këtë rast, sepse shoh që ju këtu, si Latorishtarë, lidheni bashkë dhe përkujtoni atë që u bën ju Latorishtarë, që u bën Strugan, që u bën Shqiptarë. E përkujtoni 66 vjetorin e hupjes të njerëzve tonë, të njerëzve tuaj në Latorisht. Sot keni ftuar edhe shoqërinë kulturo-artistike nga fshati juaj dhe kështu ju mundohemi dhe këtu të mbetni Latorishtarë, të mbetni shqiptarë ashtu siç na ka lirë. Ktoj e zotëri Ramadan Mazifi, të përshëndet të pranishmit. Mirëmbrëma të gjithëve, të nderuar bashkëtetarë, të nderuar përfaqësues të shoqatës të bëkim të Latorishtit,
milioni që se pari në emrin tim personal, dhe në emrin e të përsuarve në ambasadën e qeverisë në vetë, t'ju përshëndes dhe një kohësisht t'ju falenderoj për ftesën. Në manifestimin e sotëm, ju po konfirmoni, po të shmoni se po e ruani gjithë shmërim me vendhinjen, me atreve. Gjarja e lëdorishtit, e 24-it, sa është tragike, ashtë edhe e nabdishme, ajo nga gjutë të theva në historinë poplit shqiptar, kështu që ju me manifestimin e sotëm, me këtidje është tradicional, po i respektoni viktimat dhe svetimisht martirët e 24-ës. Ftoj e zotërin Sali Sefën Kozu dhe Republikës e Vësozë në Cyrih të përshëndes të pranishme. Një mrama të gjithë, të ndërruar bashkën basë, ndërruarja ambasador Polozhani, ndërruarja ambasador Nazifi, ndërruarja kanzot e hibe. Ju përshëndes gjithë, dhe në falenderoj që jemi të gjithë këtu sot si bashku dhe bëjmë një përkujtim i cili ka ndodhur para 66 vjetësh. Sa herë motë ndrohet, trupi të përshkon të fani, sa herë djatë të rëbohet në një batë të të qenë. Batani, nuk kre poshtë sot pas dje, Evropa ta mësoj emin e vlejme e pirote. Jepi njak linde, me liqenin, rufia të dhe qëtot lartë, zoshte moti një urti, ladurisht, i gëzuf shplagët, se i vetë në Shqipëri. Tre shtete jemi për një fest të kemi, me emrat të ndryshon jemi, një yjet të përbashkët kemi, jemi shumë të fortë, kemi zemër guri, sot me nga bashkonë. Festa e flamurit, po feston Kosova, po feston Shqipria, gjithashtu nuk paron këtë fest dhe Macedonia. I dashura dhe me viti jam larguar, o i dashura dhe për nuk të kam haruar, se shumë jam bëlle, kje zema më gëndon për ty e Shqipri, për prap më lëngon se je në varfëri. Dë fara të dërgoj, këtë e ku jam atë dhe, gjithë një për të kujtoj, se bjën tante dhe më ke. Shoqëria Kulturore Artistike Valet e Liçenit, që nga viti 1991 me programin e tyre të pasur përfaqëson traditën e naturishtit jo vetëm brenda shtetit tonë, por edhe jashtë shtetit. Për shembull, në Shqipëri, në Kosovë, disa herë në Greqi, Turqi dhe sonte këtu në Zvicër. Thank you.
vajta në stamon, të bëj pazar dhe për kujtim të blej një vazo balte. Pace dhe selam, usta po qar dhe vazon më të mirë për mua në patë. Vazo janë nga dora së që më rat, dhe mu bë një zë të pesë të cot. Merdi rotu dhe ti marmara, dhe dy qami turk mu hap si gro. Pa më shau po qar i rën turqish, unë shqipja këtheva në menirash. Për që di po qari nuk u lish, veç ty pika lot në syja bash. Mos të shmend këtë urkë që rata, unë në shaje a i me du në qan. Vazo tjetër mori në të qan, dhe më tha më shaj pash desën pras.